Për të zbutur nivelin e lartë të inflacionit, së fundmi qeveria shqiptare ka prezantuar paketën e re të rezistencës sociale. Një nga vendimet kryesore të kësaj pakete është edhe rritja e pagës minimale në vlerën e 34.000 lekëve. Për të na folur se si ky vendim do të ndikojë aktivitetin e bizneseve, sot në monitor briefing site kemi ftuar zotin Florian Zekja, koordinatorin e Pro Eksport Albania. Çfarë mendoni për rritjen e pagës minimale dhe a do mundet supermarketet ta përballojnë këtë masë? Atëherë, rritja e pagës minimale ishte parashikuar që si çdo vit të bëhej nga muaji i korrik. Por qeveria ka menduar që këtë rritje të pagës minimale ta bëjë me 2000 lekë ta bëjë që tani. Dhe kjo është, ne kemi thënë edhe herë tjetër, kjo bëhet për efekt sigurimi, sepse nuk ka lidhje fare me rritjen e mirëqenies punëtorëve apo me rritjen e standardit të jetesës. Në ndërmarrjet e manufakturave apo fasonerisë që quhet në jetën e përditshme, pjesa më e madhe e punëtorëve e tejkalojnë pagën minimale, kështu që tu flitet vetëm për punëtorët e rinj që ne marrim rishtas në punë, punëtorët pa eksperiencë. Kjo do të thotë që nuk ka ndonjë efekt tek punëtorët, sepse nuk do jetë një rritje reale. Por do jetë veç për punëtorët e pa eksperiencë, ato që marrin rishtas në punë. Dhe normalisht me këtë situatë e vendos në një vështirësi tjetër biznesin e manufakturës, sepse ne nuk do jemi më të prirur për të marrë punëtorë të ri dhe për të bërë atë formimin profesional të nevojshëm për çdo punëtor, por do jemi të prirur për të marrë punëtorë me eksperiencë, me fjalë punëtorë që e kanë pagën mbi 38 apo 40.000 lekë. Cilat janë disa nga efektet kryesore të inflacionit të lartë në sektorin e fasonerive? Për sa i përket punëtorëve, dihet që ajo pagë që merrnin para pak muajve nuk ka të njëjtën forcë vlerëse, sepse inflacioni 10% dihet që punëtorët me atë pagë nuk do arrin të blejnë po të njëjtat produkte që blejnë më përpara. Po një njëjta gjë vlen edhe për ne, sepse ky inflacion ka si janë atë që lëndët e para janë rritur, makineritë janë rritur, tu po çtojmë dhe çështjen e rritjes së karburantit. Normalisht është janë rritë transportet, janë rritë biletat e avionit, janë rritë biletat e tragetit dhe kësaj gjithsesi duhet të shtojmë edhe një vështirësi tjetër që u përballën në muajt e fundit që është rënja e euros. Në fjalë nga 190 lekë euro në 116. Të gjitha janë efekte që e vështirësojnë, si që thash, atë menaxhimin e ndërmarrjeve dhe normalisht biznesi, pavarësisht ofertave dhe kërkesave të reja që ka kohët e fundit, e shef shumë të vështirë investimin në teknologji apo në fuqi punëtore. Ju përmendët disa nga efektet kryesore, po cilat janë disa nga masat që qeveria duhet të marrë për të zbutur këto efekte në mënyrë që të përmirësohet dhe situata në të cilën ndodhet ky sektor. Për të zbutur efektet dyra dhe për të parapritë problematikave që do ketë biznesi manufakturave në muajt e ardhshëm, unë do të thoja që qeveria ka shumë mirë në dorë një paketë për manufakturat të cilën e kishte në programin qeveritar, po ashtu dhe e vendosin në buxhetin e vitit 2022, i cili ishte paketa për manufakturat. Por kjo paketë, e cila pjesë kryesore, pikën e fortë ka garancinë sovrane, por dhe disa pikat të tjera të levardisme për biznesin e manufakturat, nuk po aplikon. Kjo paketë duhet ishte aplikuar që në muajin mars, ku aty përfshin një garanci sovrane prej 10 milion euros me kredi me kushtet favorizuese për biznesin e manufakturës, por kjo kredi nuk u zbatua asnjëherë dhe ne nuk kemi marrë asnjë përgjigje për motivin pse nuk po aplikohet kjo garanci sovrane, e cila normalisht e kërkuar nga ne, por që do lehtësonte sa do pak atë jetën përditshme të bizneseve të manufakturëve, e cila normalisht do çon edhe në atë që ne të bënë atë shndërrimin nga materialet porositës në prodhim me cikël të plotë. Për të parapritur kësaj, unë do përmend edhe një ndihmë që mund të jepte shumë mirë qeveria biznesit të manufakturës, për sa i përket instalimit të impianteve të
paneleve diellore. Një pjesë e antarëve të biznesit ton, të biznesit ton, kanë filluar të instalojnë dhe është një masë shumë e lëvërdisme, është një praktikë e cila na qënë në atë që biznesi i manifakturave mos të varet nga dukurit natyrore, por as nga prodhimi i brëndshëm apo i ashtëm i energjisë elektrike, por tjetë totalisht i varur nga impianti i paneleve diellore. Shumë faleminderit, zotë Zekaj. Faleminderit juve.